të ndëruar u rikthyem në studio me personalitetin e ditës për sot dhe temën për të cilën do të flasim sot. Meqense është ditë premte, do të trajtojmë një temë fetare. Do të ndalemi në një temë e cila besoj do të jetë shumë e dobishme edhe për ju dhe për ta trajtuar bashkë në këtë emision. Dhe uroj që këshillat që do t'i marrim nga profesionistët e ftuar sot në studion ton do të jenë të dobishme për të gjithë ne. Do flasim për të rinjët, për rinin. Dhe ne dim që pjesa më vitale e një shoqërie janë pikërisht të rinjët dhe revolucionet më të mëdha në përkohra në shoqëri kanë ndodhur pikërisht nga të rinjët. Por cili është roli dhe rëndësia që kanë këta të rinj në fenë islame? Duke e kujtuar dhe fjalët e profetit Muhammed, i cili ka thënë që të shfrytëzohet rinia për para pleqërisë. Do të elaborojmë pikërisht edhe këtë hadith në këtë emision dhe për të folur për rolin që ka rinia në fenë islame dhe do të mundohemi të japim dhe të përçojmë ato mesazhet pozitive për të prevenuar dhe parandaluar shumë fenomene destruktive të rinjëve që mund të ndodhin në shoqërinë tonë, duke e parë këtë nga aspekti fetar. Do të flasim sot me një teolog i cili është të jetë pjesë e emisionit tonë, a njëkohësisht është edhe imam në xhamin e lagjes Drenovec, ndër që të kemi studion tonë, hoxhën e nderuar, Luftim Dari. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit, mirë se ju gjeta. Shumë faleminderit që keni ndarë nga koha juaj për të na nderuar dhe faleminderit për kontributin dhe për emisionin tonë. Fillimisht të flasim pak në lidhje me atë se cili është ai roli dhe rëndësia që ka rinia në fenë islame dhe ta komentojmë sigurisht edhe hadithin që pak më herët edhe përmenda të profetit Muhammed, të shfrytëzojmë rinin për para pleqërisë. Ju falënderit njëherë shfrytëzoj rastin t'ju falënderoj juve dhe televizionin e juaj, televizionin Koha. Bismillahirrahmanirrahim, falënderimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut të plotfuqishëm. Atë e falënderojmë, atë e madhërojmë prej ti, falje, ndihmë, kërkojmë. Salatet dhe selamet gjithmonë mbi pejgamberin alayhis salam i dërgojmë. Pasi që tema është për rinin edhe vetë në atë aspekt jam pak më i ri në televizionet tuaja si teolog, kështu që rinia në islam apo islami si qasë të këtërit edhe hadithin që cituat që ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalami është një dimension i shumë hapur në këtë lëmi dhe në këtë fush sa që çdo gjë mbartet mbi rinin. Islami dhe puna se si rinia arrin të qaset në islamin apo islami si qaset në të kundërtën tek rinia ka shumë pika kryesore. Do të thoja, në qoftë se marrim historinë e pejgamberit alayhi salatu vesselami, në kohën kur ai ishte pejgamber, edhe atëherë Allahu ja zbriti Kur'anin famular, në momentin që pejgamberin alayhi salam e shoqëronin ato që e rrethonin pejgamberin al-Islam, rinin me pejgamberin al-Islam, pikërisht ata ishin një numër i konsiderueshëm i të rinjëve. Do thotë kemi histori nga pejgamberi, kemi shembuj nga pejgamberi alayhisalatu wassalami se si pejgamberi alayhisalatu wassalami i afronte të rinjtë. Në këtë rast Ebu Bekri ishte më i moshuar i 38 vjeç, kurse Aliu ishte më i ri 10 vjeç. Kjo është mosha me cilën do thot pejgamberin alayhisalatu wassalam e kanë shoqëruar, saqë kur u bëshin radhiteshin në saf në xhamin te pejgamberi islam, gjithmonë përparësi ju jepshin pleqërve, pastaj një numër bukur i mirë i të rinjëve të radhitur pas pejgamberit alayhisalatu wassalam. Kjo do thot është një shembull i pari që Islami e ofron rinin, edhe Islami i qase të rinjëve. Hadithin që e cituam, pejgamberi alayhisalatu wassalam pikërisht përmendën 5 gjëra në këtë hadith. E para të cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot, shfrytëzoni 5 gjëra para se të vinë thot 5 të tjera. E para thot shfrytëzoni rinin përpara pleqërisë, shëndetin përpara sëmundjes, pasurinë përpara varfërisë, jetën përpara vdekjes, edhe kohën e lirë para se t'ju zihet. Do thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këto 5 pika ka treguar 5 gjëra domethënë se të jetës së shoqërisë njerëzore. Këto e cekën edhe rinin. Në qoftë se ndalemi të komentojmë se pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë, shfrytëzoni rinin për para pleqërisë. Është e veçantë se rinia është ajo e cila mbart mbi supet çdo sakrificë, mbart mbi supet çdo durim të kësaj jete, mbart mbi supet vlera etike dhe morale në jetën shoqërore, ajo është një themel i shoqërisë tonë. Në qoftë se nuk kemi rini të shëndosh, atë nuk mund të kemi edhe shoqëri të shëndosh. Pejgamberi alayhisalatu wassalam në këtë hadith tregon se duhet të jepet kujdes të veçantë kohës rinore, për arsye se mund të humbet,
edhe pastaj do e kërkosh. Në momentin që do e kërkosh, do t'jetë vonë. Atëherë është smundja, është pleqëria, janë gjëra të cilat koha do t'i ngushtoj dhe nuk mund të kesh hapësirë që ti në atë moment t'i kesh para vetës. Andaj rinia është fuqia e së nesërmes, do të them edhe ushtria e së nesërmes dhe e ardhmja të cilën do e përfaqësojnë shoqërinë tonë. Kjo do thotë në qoftë se Islami do gjej diapazonin më të madh, fuqinë më të madhe, pikërisht do e gjej tek të rinjtë. Ata do të jenë të cilët do të sakrifikojnë për jetën e tyre, do të sakrifikojnë për jetën shoqërore, do të mundohen të punojnë për jetën shoqërore, do të mbartin mbi supët e veta problemet dhe dërtet më të madha të kësaj populli. Andaj Islami ka dhënë kujdes të veçantë rinis, edhe pejgamberi alayhisalatu wassalam e ka veçuar rinin, u ka dhënë mbi supët e tyre të rinjeve barë për të cilën ata do të mbartin edhe do t'jenë të kujdeshëm për gjatë jetës së tyre. Pa. Ju përmendët pak më herët ato vlerat etike dhe morale. Cilit janë pikrisht këto vlera etike dhe morale me cilat duhet të pajiset njëri në fen islamin të temi? Po, të shohim tash për, kur flasim për vlerat morale dhe etike, nocioni moral ka të bëjë me konkretisht me sjelljen etike, sjelljen e mirë, sjelljen e bukur, vetë fjala moral të jep një kuptim se është diçka e mirë në këtë aspekt. Edhe në qoftë se marrim vlera morale, Islami ka shumë vlera morale tek të rinjtë. Rinia është e stërmbushur në qoftë se është në aspektin fetar në rregull, ajo është e stërmbushur me vlera morale dhe etike. Vlerat morale dhe etike mund të cekim disa prej tyre, e para do të thoja është bindja ndaj Zotit. Vlerë, morale dhe etike është bindja ndaj Zotit, ti bindemi Zotit. Të ri duhet që ti bindes Zotit. Pre vlerave morale kemi durimin, kemi sakrificën, kemi mirësinë, sjelljen, mirëqenien, dashurinë, butësinë. Gjitha këto janë vlera morale dhe etike. Në qoftë se rini i sot do t'i duhet, gjithçka do të ishte morali dhe sjellje etike. Kjo do të thotë janë ato pikat kryesore të vlerës edhe vlerave etike morale në Islam. Islam, po. Në fakt, do të flasim pak edhe për, e përmenda në fillim të emisionit, për ato sfidat me të cilat përballen të rinjët. Flasim për kohën e tashme, do me thonë, cilat janë ato sfidat më të mëdha me të cilat të rinjët po përballen sot. Dhe ajo që është më rëndësishme, si ti prevenojmë dhe si ti parandalojmë këto, le themi kushtimisht tonë, fenomene destruktive, të cilët po e kaplojnë shoqërinë tonë. Me fjalë të tjera, cilët janë ato masa preventive ose parandaluese që duhet të ndërmarrim ne si shoqëri, falë nga aspekti fetar apo religjios, për të tejkaluar pra pikrisht këto sfida të rinjët tanë? Shiko, tani mund të themi se sfidat të cilat e kaplojnë rinin, edhe pse është bota, por rinia është ajo pikë nisja dhe pikë qendresa më e madhe të cilën ato i kaplojnë sot. Sfidat më të mëdhaja sot në mesin tonë ka lloj-lloj sfidash dhe lloj-lloj sfidash të shumta të cilat e përkeqësojnë gjendjen rinore, gjithçka mund të ketë përveç se morali jo. Gjithë këto sfida do të thotë që ne tek të rinjtë tanë gjinde. Si xhelozia, si urrejtja, zilia, ti themi edhe më të dhunshmet, mund të dhunshmet. Të përmendim ato të cilat janë bigjozi, alkooli, stresi, jo puna, diçka të cilat nuk mund të mbartin sot bisut për të rinore, janë pikërish këto të cilat janë sfida që e dëmtojnë rinin to. Masa parandaluse ndaj këtyre sfidave, kemi shumë masa parandaluse. Por ajo që e cek edhe më herët, është se tek ne mungon bindja ndaj Zotit edhe moral. Pikërish, nëse duam që ne, që rinis tonë, që alargujmë këto sfida, apo kushtim thonë këto barat të rënda të cilat e kanë kaplur rinin tonë, unë mendoj edhe personali i kam, këto duhet të kem tre pika kryesore të cilat duhet të fillojmë me punë ndaj rinis tonë. E para është siguria. Tek ne sot mungon siguria, edhe rinia nuk është e sigur në atë që e vepron. Nuk është e sigur në ndenjën e vetë që po e bën. Edhe duhet në gjithmonë që të ketë siguri. Pejgamberi alayhisalatu wassalamu u bëri pikërisht, bëri migrimin, bëri hijretin nga Mekja për në Medinë për shkak se humbi siguria në Mekë. E kështu që edhe tek ne sot humbën siguria dhe ku do shkojnë të rinjtë? Pikërisht do të largohen. E dita është sistemi edukativ arsimor. Në qoftë se nuk do të kemi sistem edukativ arsimor, nuk mund të kemi rini të shumë. Të shëndosh sigurisht. Do të thotë në qoftë se mungon siguria, sistemi edukativ arsimor do të mungojë gjithçka ai tek të rinjtë tonë. E treta dhe shumë e rëndësishmja në Islam është morali. Pikërisht edhe ceka më parë, gjithçka mund të ketë përveç morale.
E shohim sot se të ri dhe të reja tona mund të kenë gjithë shka, por moralin e kanë të dobët. Morali i tyre nuk reflekton tek rinia dhe tek shoqëria jo. Pengesa me e madhe është se ata nuk edukohen me moral të mirë. Në qovë se familja dhe prindër, mësuesi, mësuesja, hoxha, teologu, nuk punon në këtë drejtim me moral që ti stimuloj dhe ti stolis fëmijët dhe të ri, të reja tona sot me moral, atëherë nuk mund të asaj të sigurojmë sistem edukativ arsimor, nuk mund të sigurojmë edhe siguri. E para është sistemi i moralit. Pastaj vazhdon sistemi edukativ dhe sistemi i siguris. Në qovë se duham të aprishim këtë loj piramide që ndërtojmë me sigurin, me moralin, me sistemin edukativ, asaj shkatroja moralin mund të shkatrojsh të gjitha. Në qovë se të ri tonë sot mund të kenë masa parandaluse për të ndalu të gjitha këto sfidat, do të ishte bindja ndaj Zotit, të drejtohen Zotit të madhrishëm edhe të stolisen me moral të bukur. Kjo do të ishte masa më e madhe të cilën mund të parandalojmë këto sfidat të cilët gjenden të këtë ri dhe të reja tonë. Me qenë se përmendet bindjen ndaj Zotit ose njohjen e Zotit, pikërisht kjo pjesa, le të themi, fetare, ose kjo bindja ndaj Zotit të plot fuqishëm, sigurisht që jep një lloj edhe qetësie shpirtërore, e sidomos tek ata të rinj. E dua të ndalem pikërisht në këtë temë, të rinjtë dhe njohja e Zotit, apo respektimi i kushteve të fesë islame. Pra, sa ndikon kjo bindja ndaj Zotit për të larguar ndoshta nga fenomene, apo për të qenë më të moralshëm, le të themi, ne si shoqëri, por gjithësisht të rinjtë? Pikërisht, islami ka kushtet dhe bazat e veta. Islami, si çdo shoqëri, edhe islami është një pikë e madhe të cilat ndërtohet mbi disa baza. Edhe njohja e Zotit ka bazat e veta. Në qovë se rinia jonë sot nuk ka njohurin mbi Zotin, nuk mund të ketë as kushtet e islami. Nuk e një Zotin si mund t'i pranoj kushtet e islami. Nuk e një Zotin si mund të bindet në moral. Ai i cili e një Zotin mund bindet me moralin, mund bindet me kushtet e fesë islame. Unë them sot, pikërisht, të këtërin dhe të reja tona, në qovë se fenomenet ndryshme egzistojnë, ato fenomeni përvecojnë me njëherë përveç fenomeni që ta një Zotin. E beson me njëherë një lajmë që dhe, e beson dhe nuk e beson Zotin. Beson diçka të tilë dhe nuk ka njohje mbi Zotin. Kjo është pikërisht pengesa me madhe të këtërin dhe të reja tona. Në qovë se ne sot, marim si shembul, një të ri të tonin, a i në qovë se në rjetet sociale del një këngë apo një videoklip si që shojnë të rritë dhe treja të tona, ato e mësojnë me njerën për 15 minuta e mësojnë ato që fa ka dalë. Ka një hurim bita, e mësojnë ato. E shikojnë një futbol, pikërisht i një të gjitha lojtarët e futbolit, i një me emër dhe mbi emër, u adin të kaluarën dhe thot, dhe të tashme që gjinden, kurse nuk ka një hurim bizotin. Shkojnë në diapazon e më të largat dhe nuk ndalet në ato që është bizotin. Pikërisht, në qovë se do të kemi bindje ndaj Zotit, do të kuptojmë edhe pse jemi të krijuar në këtë botë. Në qovë se kuptojmë pse jemi të krijuar në këtë botë, kjo do të na afrojë tek Zoti i madhrishëm. Rruga më e mirë për të arritur tek njohja e Zotit është që ti ndjekim rregullat e Muhamedit alayhisalatu vesselam, i sa i është njeriu më madhështori i cili na afron drejt asaj që quhet hinore, njeriu dhe Zoti. Zoti në Kur'an thot: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Nuk i kam krijuar të xhinët dhe njerëzit posa që të më adhurojnë mua. Do thot pikërisht ajeti kuranor flet se krijimi i joni i njerëzve, i xhinëve, i gjallësave të Zotit është pikërisht për t'i adhuruar Allahun e madhërisëm. Kështu që në qoftë se ne do t'i bindemi këtij urdhri, ta adhurojmë Zotin e madhërisëm, do t'i bindemi Allahut të plotfuqishëm, në të njëjtën kohë ne do t'i bindemi edhe kushteve të fesë islame. Ai i cili e njeh Zotin, ai pranon edhe urdhrat e Zotit. Kjo do të ishte ajo sfida me cilën ne mund t'i afrojmë të rinjtë tonë për ta njohur Allahun e madhërisëm. Për cili do t'ishte, le themi, ai mesazhi ose ajo porosia që do të na bënte edhe neve, por edhe të rinjtë që të reflektojnë, le themi, ai mesazhi pozitiv, i cili mesazh do të ndikonte, kam fjalën më tepër, tek të rinjtë për të qenë kushtimisht tan më të mirë në shoqëri edhe të kemi një shoqëri sa më cilësore. Mesazhi do të ishte, në qoftë se duam rini të shëndosh si se cekëm edhe më parë, duam një rini stabile, korrekte, një rini cila dashuron
ndjen sjellje, ndjen dhimbje, ndjen gjithçka, unë do kisha bërë një lutje mbaj ato, edhe kjo do të ishte mesazhi më i madh. Allahu xhallashanuhu e uzoft rinin tonë në rrugën e drejtë, në të cilën rrugë kanë kaluar pejgamberët e Zotit, në rrugën në të cilët kanë kaluar njerëzit e mirë, punëtorët, edhe ata të cilët kanë dashur që ta fitojnë ahiretin me vepra dhe me punë të tjera. U bëj apel gjithmonë të rive dhe të rejave tona që ata të largohen rreth këtyre sfidave të cilat i kanë në jetën e përditshme, të cilat e lodhin rinin tonë, po t'i afrohen Zotit, t'a dashurojnë Zotin, t'a duan Islamin, t'a duan Muhammedin alayhi salatu wa salami dhe pikërisht atëherë do të kemi një rini të shëndosh dhe një rini të cilën e do shoqëria jo. Sigurisht. Dhe nuk besoj që do të kishte mesazh më të bukur për të përmbyllur këtë emision. Unë ju falenderoj shumë që sot natë nga dita juaj për të na nderuar dhe për të dhënë disa mesazhe të cilët besoj që ishin mesazhe shumë më sensibilizuese që ndërlidhen me të rinjën dhe për rolin që ka rinia dhe rëndësinë që ka rinia në fen islame. Edhe një ju falenderojmë për kontributin tuaj. Faleminderit, gjithashtu ju falenderoj edhe juve. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin edhe për ditën e sotme. Do të rikthehemi ne vetëm pas pak në pjesën tjetër.